Zoti Sufi, ndoqem Bujku ishte në shoqëri të këtij seminari kushtuar ujitjes në vlugun apo në nismën e fushatës. Tash është vera, tash temperaturat e larta sigurisht që bima ka nevojë, por kanë edhe bujqit për mësime. Kush është projekti dhe kush është financuesi? Po, në kuadër të KDC-s, ne jemi përfitues një program i zbatues, ku Bashkimi Evropian, nëpërmes Bankës Botërore, përfitues është Ministria e Bujqësisë dhe është ngritja kapaciteteve gjithësisht përdorimi i ujit në bujqësinë e Kosovës, me theksposaçëm ky programi ka 3 komponente. Komponenta e parë është rehabilitimi i sistemit të ujitjes në Raduniqi, Dugaxhinit, kurse ngritjen e kapaciteteve me 3 grupe të përfituesve e zbaton KDC-ja. Në kuadër të këtij programi deri më tani kemi përfunduar trajnimet me farmer, dikun 800 farmer në gjitha regionet e Kosovës, ku janë përdorur nga ekspertët tonë, gjithsesi profesorat e Fakultetit Bujqësisë, gjitha elementet, domthonë temat kanë qenë lidhur me përdorimit metodat më të mira të ujitjes, të cilat sot përdoren në bujqësinë intenzive. Po ashtu një komponent tjetër ka qenë trajnimi dhe nevojat e kompanive, ku në këtë program janë 3 kompani, është Drini i Bardh, pastaj kompania Iber Lepenca Raduniqi Dugaxhini. Në kuadër sot në këtë seminar e kemi një grup tjetër të caktuar ku janë të përfshirë këshilltarët komunal, gjithsesi agronomët e gjitha komunave të Kosovës, në përgjithësa regionet dhe këtu edhe në regionet tjera të rrafshit Dugaxhinit, ku janë edhe një pjesë e përfaqësuese të ministrisë, gjithsesi regionet nëpër ministrisë, ku do të marrin domethënë metodat e ujitjes, mënyrat e ujitjes, po ashtu një pjesë është të njoftën me problematikat. Me qëllim Kosova, kohëve të fundit edhe në gjitha regionet, domethënë botë, humbja e ujit, gjithsesi ndryshimet klimatike janë duke pësu. Dhe ne si vend kemi pak resurse për cilat ne duhet, domethënë si shtet, kohëve të fundit nuk ju ka dhënë shumë rëndësi deri tani, kurse tani po shihen që problematika kur bima ka nevojë më shumë ti nuk ka ujë. Edhe për këtë arsye kanë dalë domethënë sipas edhe ekspertëve dhe gjitha këto që po i shohim për këto ligjërata, ka mundësi që me një investim të vogël, me senzor, me dron, me forma të ndryshme gjatë edhe këtyre trajnimeve që mundësisht farmerët tonë edhe ata të vegjël, po edhe ata komercial këto metoda të perfeksionojnë edhe të bëjnë një ujitje sipas nevojave tyre, sepse ne kemi probleme kur bimt kanë më shumë të nevojë për periudhës gjysmë të muajit e deri në fund korrikit, eventualisht shtator, çfarë kemi mungesa të rreshjeve, kurse kur nuk kanë kemi shpërndamje. Kështu që me rastin e këtyre këshilltarët komunal, zyrtarët e ministrisë me ekspertët tonë që do t'i keni, do të marrin informacione shtesë lidhur me kohën e ujitjes, mënyrat e ujitjes, sasinë e ujitjes, që do t'ju mundson që ata të jenë më efikas në punën e tyre nëpër drejtoritë bujqësore dhe në aspektin e dhënies së këshilla për farmer. Ku janë mbajtur tash dhe ku do të bëhen? Cili do të jetë orari? Ne kemi mbajtur domethënë 3 lloje trajnime. Ne kemi mbajtur gjatë prej periudhës nëntorit të vitit të kaluar, këtë vit kemi mbajtur me kompanitë publike, kemi mbajtur në gjitha regionet nëpër regionin rrafshin e Dugaxhinit, në Pejë, në Gjakovë, në Prizren, kurse tani i kemi domosdoshmë në regionin e Prishtinës, Gjelanit me këshilltarët publik, edhe sot, edhe javën e kaluar, edhe do të vazhdon ditëve në vazhdim pas këtij vikendi, kurse nesër është festa dhe pas këtij vikendi do të vazhdon. Po ashtu një pjesë tjetër aktiviteteve është do të ketë vizita në terren, edhe do të ketë vizita jashtë shtetit, me qëllim që këto eksperimente, edhe këto përvojë që të merret edhe të barten në Kosovë. Ne gjatë në kësaj periudhës implementuese do i kemi diku 60 participantë, prej farmerëve, prej këshilltarëve komunal, përfaqësuesve të ministrisë dhe të kompanive që do t'i çojmë në regionin, në shtetet e regionit, domthonë edhe në Be, dhe do të vizitojmë vendet më të mira, problematikat, mënyrën e legjislacionit, me qëllim që të njohen edhe këshilltarët, edhe farmerët me metodat më të mira të ujitjes që ekzistojnë sot edhe në Bashkimin Evropian, po edhe në regionin tonë, siç janë shtetet Maqedonia, Shqipëria, Molizia.